Dua ndihmë nga juve, të ma sillni djalin ktu se un s kam, le t iki nw Franc të marr djalin, do të më sillni djalin kwtu, nuk u ka ven fukara Ca, me 3 leka rrogw marr un, Ca tw baj un kurva. Sa vite kishit në Francë? 4 vjet. Ishim mir e bukur, me shpi, me karta, me tw twra, nuk e di si jan, kjo mos ma veshin ndaj Ciftit. Floresha, kur ka qenë hera e fundit që ju keni folur me djalin? Dje, në orwn 2, 2:10, po na more e pal komplete si pwr her tw fundit pwr djalin, faleminderit. Po, më kam. Po çfarë ju tha? Kishte ndonjë shqetësim? Çfarë e shqetësonte? Mami tha, me mërzitur, do ta kaloj që mami tha shumë, kur që to, thash, ma nisi me nuse, i thash, kur që to që ma. Po pse ishte i mërzitur? Kishte ndonjë shkak? Të tha gjë? Nuk e di, se më mori djali se po deshe telefonin djali, mami që ka në vit, e ma mbylli, ik mami se ma do telefonin djali, tha. Ai ishte shumë i stresuar me ankth, kishte ankth, pinte ilaçe, nuk e pi, se pinte dot ilaçe. Kishte shumë shqetësime në trupin e vet. Motra. Po. Unë dua ta sjell vllajin këtu se s'kemi kushte, të marrim vllajin trupin e vllajt, ta sjellim ta sjellim këtu. Mamaja nuk ka, rrogën që merr, lan në borxhet, s'ka ç'bën vete ajo. Nga banka, nga borxhe, s'ka ç'dua. Unë vetëm vllajin ta sjell këtu, s'do gjë tjetër. Po me vëllain tuaj folët dje? Po folëm dje, është ç'po bën vlla? Mirë jam, tha, e, po do një gjë jam shumë e stresuar, pa vlla. Po çfarë kishte? Kishte kishte si anksin trembje, kaq më tha. E, me atë pasi më bon, tha, ma s'më mori me, rash dy telefonit nuk më hapi me. Si e morët vesh ju çfarë ka Mas, ndodhur? mas sot më erdhi, më thanë, më kur erdha këtu më tha Paula, tha mami vdiq vllai, tha do të bëni, do të bësh pak e fortë, tha kaq më tha. E Po s'më- ndërkohë ju e dini që djali, domethënë vllai juaj kishte konflikte me Jo, jo, tha kaq, Ishit mami, në dijeni? po, jo, fare. Ç'po bëni mirë jemi, ka kaq më theshte. Mirë jemi, mos kemi rast, ti si ke fëmijët, burri mirë, thash kaq. Me fola e nuk më foli, s'më mori me hapës në telefon. Ndërkohë kanë dhe dy fëmijë. Po, kam dy fëmijë. Keni një apel për fëmijët, çfarë do bëhet me fëmijët? Në fëmijë thonë të të marr shteti, ne duam fëmijët të marrim këtu. Të bëjmë një neve, një nga nana gjyshë e vetë një neve. Se e kemi plik, e kemi shumë plagë në zemër fëmijët. Ndërkohë, Fëmijët e kanë një e ka 9 vjeç, njëri ka 1 vjeç, a mami? 3 vjeç e ka tjetri. Ndërkohë ju keni patur një kontakt së fundmi me familjarët e nuses? Jo. S'duan të flasin fare me neve. Nëna Floresha, të rikthejmë me djalin, bisedonit shpesh? Çfarë bënte në Francë? Me çfarë merrej? Unë vinte, do me thënë, nga dashuriti, për ta nuk e di. Po, me të ishte pa punë. Ishte pa punë, këto kohët e fundit, kishte një ankth, e shtua në spital, doli nga spitali, si qe mami mirë, ishte sezoni, do me thënë që ishte dimër dhe nuk ka shu kurrë, u shtua në spital edhe. Për çfarë u shtrua në spital? Nga ankthi që kishte. Ankthi që kishte, e vetë. S'ka për që Kishte mërzitje. E po tashi familja e nuses e ka marrë nusen. E ka marrë, e ka thënë në Shqipëri, Po vllai fëmijët tonë nuk e di akoma. tashi, gjeni me këta nuk u kam që do me thënë që kur bë kjo vrasje dhe nuk më flasin, as më marrin telefon. E nuk e di për fëmijët, nuk e di për fëmijët, tashi kanë folur I ka bërë vllai familja e nuses, e nuk e di ç'kan diskutuar për fëmijët, Po si nuk jam e sigurt të them. Tashi Ti je përpjekur të flasësh me njerëzit e nuses? Jo, s'duan të flasin me Ajo më tha mas këtu, tha që më preti mua, tha. Dinja gjë unë se ç'u bë dhe ja. Sa dinte ajo, dinja dhe unë. Ai vravi dhe vetën e tija, dhe nusen. Vravi nusen, vravi edhe vetën e vet. Kur e mora vesh shumë mbrëmë, thot nëse djali që ka në Greqi, që ka pe babe. Flora hape telefonin, më thot mua, me për tjetër. A bëri meza, e hapa, më lidh mendin, tha, tha Andoni, tha. Ora dhe veçën e tij, tha, edhe nuse. Ah, që më në penqërek në mbrëmje, që më mori nusja. Nusen time, nusen time kishe marrë një që e kishe komshia ndonjë që shqiptar që në e dini djalit tim, edhe ai e mori këtë nusen e djalit, që erdhi më thanë mua, pas e dhanë telefonin messenger. Faleminderit. Jo, jo. Jo. Ishte shumë mirë, vëllai. Tash ku ku këtë punë si jam. Po më përpara punonte që Po, punonte, çfarë pune bënte? Shkonin mirë, ma kishin dashuri të theksuar, ma nuk e di, dashuri të theksuar kishin të dy. Me nusën Çmendurie. flisnit, ju Si, kishte thënë jo, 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 që që s'është mirë. mirë ose kështu? Jo, shumë mirë kalon ishte, nuk e na... Neve duam vetëm të më Një vijë gjë me e vllai papritur, çfarë. një gjë e pabesueshme, një gjë nuk e Bëhuni të forta, Vinin, të përballoni. vinte ora 4, vinin vinin djali, të madhin, të voglin në kopësht, ata fëmijët o babi, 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 e E vogli bëj pa ishte të tash mos i herë e spital. deshim. E deshim shumë djalin. E deshim vetë jama, po më shumë kishin dashuri për djalin. Ju përkëdhelte më shumë Neve besoj. duam vetëm ta sillnim vllajin që ka Franca, vlla ta të mësim trupin të vllajit ta shkruajmë vllajin. Në ditë, jo, datën një, këtë aty, Në ditë, jo, datën një, Karma.